Askush nuk e nxjerr më mirë Shqipërinë nga shpirti siç e bën ti dhe ky është mendimi im. Dhe mua tani më vjen për të qarë. E ke kaluar këtë fazë apo kështu ke qenë? Vjen një moment që edhe ta harrojnë portretin e frikshme. Kuptova që kisha bërë një gabim, se çfarë nuk e kuptova mirë, qava mirë e mirë para radios, i bie derës. Gjithë fshati im tash po pret që unë të dal televizor. Dhe ai më thot, deri në çfarë note arrin? Nga emocionet dhe i them deri në kat katërt. Si ke vuajtjen? Bëj mbledhje me veten. Dhe derisa i kam larë ato lek, domethënë unë kisha shumë hidhërim brenda vetes. Ishte vështirë të jetoj me muzikë në New York? Ta them këtë. Ma thuaj, të lutem. Dhe shkoj unë Broadway. Ku e dija unë se çfarë ishte Broadway, e kupton, nuk e kisha iden fare. Unë e kam amanet nga Flori, pak përpara se ai të largohej nga jeta. Ti po shyqyr që skenën e ke në profesion se një tjetër s'do të mbante dot. Lihem unë pa dashur. Nuk di a do të kem ndonjëherë mundësi ta tregoj 100% se çfarë bën ai për mua. Dhe ai tani ka hequr dorë, nuk merret më me mua. Nuk e di çfarë pini në llakatund, por do të bësh pi energjike, po ti Aurela. Ti duhet të shumëfishosh dhe të tregtohesh në botë. Duhet të të lind Bulja dhe Agimi.